Tirana mbetet qyteti me ajrin më të ndotur në Shqipëri. Konstatimi është i drejtorit e Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, i cili analizoi situatën përgjatë vitit të shkuar dhe u ndal në dy aspekte kryesore. Jo vetëm për nivelin maksimal që mund të ketë PM10-a në atë zonë, pra grimcat e plurit në atë zonë, po edhe numri i ditëve. Në 365 ditë duhet të jetë 35 ditë, pra 10% mund të lejohet. Tirana ka minimalisht dy fish. Cilësia e ajrit konsiderohet nga Organizata Botërore e Shëndetësisë si faktori parë i riskut sa i përket shëndetit publik. Në këtë pikë, Beqira ju shpreh se detyrë personale ka pushteti lokal. Mos vazhdohet më të pastrohet qyteti me fshesa, të ketë një kontroll më të madh subjekteve që bëjnë vepra infrastrukturore. Këto makinat me tonazh të madh kanë një dobjo efekt negativ. Patjetër, transporti është e keqja më e madhe që ka cilësia e ajrit urban, menaxhimi i më i miri i situatës do të sjellë një përmirësim të cilësisë së ajrit. Thuajse në limitet e vendosura nga Bashkimi Evropian sa i përket cilësisë së ajrit, sipas Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, janë edhe Fieri, Lushnja e Lezhë. Problematike paraqitet edhe Korça, por ajri në këtë qytet është i ndotur vetëm në dimër, e shkak për këtë është ngroja me dru. Përmirësime Agjencia Kombëtare e Mjedisit ka vërejtur në Elbasan, ku ka konstatuar tendencë rëndëse të plumbit. Pas ajrit, si rrezik potencial për shëndetin publik, Organizata Botërore e Shëndetësisë rendit ndotjen akustike. Tirana cilësohet qyteti më i zhurmshëm në vend, ndërsa Fieri dhe Saranda qytetet më të qeta. Tirana është 17.23% mbi normën e lejuar. Kjo është e mesatarizuar për ditën, e njëjta gjë është dhe për natën, ku Tirana shfaqet thuajse 25% mbi normën e lejuar. Sa i përket vijës bregdetare, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mjedisit thotë se në pjesën ndërmuese cilësia e ujit është shumë e mirë, probleme shfaqen vetëm në 5% të saj. Në brigjet e Lumenjve dhe Liçeneve, puna e bashkisë lë për të dëshiruar. Kemi një problem për sa i përket impaktimit me mbetje urbane të vijës të Lumenjve, çka sjell edhe nëpër delta, ato delta që derdhen det. Ndërkohë, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mjedisit vëren me shqetësim se 15 specie drunore janë në rrezik zhdukje. Megjithë këtë, Beqiri shprehet optimist se moratoriumi për pyjet do të sjellë ndryshime.